Përshëndetje gjithve, një katim të stinës do përgatisim ditën e sotme. Është ja prak me gjethe rushi, do t'a bëjmë pak sa ndryshe, jo si jemi mësuar me atë mënyrën tradicionale me t'imbledhur, ja prakët gjethe me gjethe. Kjo është një mënyrë e thjesht përgatitje dhe nuk të lodh shumë. Si e shikoni, këtu kam gjethe dhe rushit, sigurisht i kam futur më parë në ujë me uthull, i kam lëmë për gjysëmore, i kam shplar në ujë të bollshëm, i vendosim në tenxhere, i mbuloj me ujë dhe i zjejmë për 20 minuta. Ndërkohë që gjethet zi, ne merremi për gatitjen e gjellës. Kemi një tufë me qep të njoma, nëse janë pak të mëdha qepët, atëherë i ndani në 2 ose 4 pjesë. I krijmë në pjesë të vogla, dhe më pas do t'i vendosim në një tikan të thellë për t'i dhënë një kavurdisje. I shtojmë pak kryp, 50 ml vaj ulliri, i vendosim kapakun dhe direkt dhe në zjarr. Qepa ka filluar të zbutet, në këto moment do t'i shtojmë 250 g me mish të grirë, i vendosim kapakun me që mishi është i ngrirë, atëre për 5 minuta e shkrinë shpërbëhet. Pas 5 minutave mishi ka shkrirë, bashkohet me qepën, e lëm edhe 5 minuta të tjera të largohen lëngjet. Këtu kam një filxhan të çajit me oriz. Gjithmonë orizi duhet larë në ujë të bollshëm dhe më pas duhet të gatuhet me të. Kaq mjafton, e lëm të thahet pak dhe më pas e shtojmë në tikan. Do t'i japim një skuqe dhe orizit, e lëm në zjarr derisa të largohen lëngjet plotësisht. E rregulloj me kryp. Kjo kryp është për gjithë sasinë e japrakut. I grim piper të zi. Një miks me erza. Dhe në fund fare do t'i shtojmë në nenexhik. Kam një tufë të plot me nenexhik të freskët. E presim në pjesë të vogla dhe më pas të vazhdojmë në tikan. Në të gjitha recetat e japrakve, duhet pa tjetër që të jetë i pranishëm në nenexhiku. Ka shumë emërtime kjo erës. Në disa zona quhet nane, në disa të tjera mandrës, edhe me emrin dhjozëm quhet kjo erës. U bashkuan të gjithë përbërësit, natyrisht që kanë dalë në yndyrë. Në këtë moment e largojmë nga zjarri, edhe gjethet e rushit kanë zjerë. E shikoni shkëputen në përduar, duhen patjetër që gjethet jenë të njoma. Si e thashë edhe në fillim të videos, nuk do veproj si kemi përgatitur erë tjetër duke i mbledhur dhe duke shtuar pak gjellë në mes të gjethes. Por do veprojmë në këtë mënyrë gjethet e ardhis, do veshim një tavë. Në fillim vendoset në pjesët anësore që t'i lëm edhe pak jashtë si puna e byrekut. Bushim edhe mezin me gjethe. I vendosim pak më shumë gjethe në mez. Edhe nëse do na rëmbehet pak kur e kthejmë, atëherë kemi mundësi t'i largojmë disa gjethe. Bushja është gati, e kemi lënë në temperaturën e sobës. E largojmë nga zjarri dhe fillojmë të shtojmë në tavë. Natyrisht nuk do e shtojmë të tërë, po do të ndajmë në 3 shtresa. Vendosëm shtresën e parë, e mbulojmë sërish me gjethe ardhije. Vazhdojmë të shtojmë shtresën e dytë të gjellës. Sërish do të mbulojmë me gjethe ardhije. Në familjen time këtë japrak e konsumojnë edhe më shumë. Kur e bëj në pjesë të vogla, familja ime i largon gjethet dhe ha vetëm bushjen brënda, mjafton të ketë atë shijen e gjetheve të rushit. Por kështu konsumohet çdo kafshit e tij. Shtruam edhe shtresën e tretë dhe të fundit, e mbuloj me gjethe rushi.
palosim këto gjethet anësore si byreku. Të përgatisim salcën, është e thjesht fare, nga lëngu i gjetheve të rushit që më kanë ngelur, të marë lëngun, bushëm një filxhan, një filxhan e gjysëm, pjesën tjetër do ta kompensoj me ujë. Në total janë 2 filxhan e gjysëm me lëng, lëng rushi dhe ujë. Shtojmë 3 lukë të gjellës me salcë domateje, masën e përgatitur, e shtojmë në tavë, të shtojmë pak vaj ulliri sipër dhe direkt në furrë për 30 minuta në 200 gradë. Pasi e nxorëm nga furri, me thike shkëpusim pak anët, i vendosim një pjatë të madhe sipër dhe e kthejmë në anën tjetër. Natyrisht e kemi lënë të ftohet pak. Dhe tava me japrak doli perfekt. Presim edhe një pjesë për të parë edhe gjendjen e brendshme të tavës. Dhe shikoni sa mirë që duket, duken shtresat e gjetheve të ardhis dhe shtresat e gjellës. Të dashur miq, kjo ishte dhe receta e ditës së sotme. Uroj t'ju ke marrë sado pak në ndihmë. Ju falenderoj që më ndiqni.